Rritet në pemë apo në tokë? Në tokë. Në tokë, në tokë Altin, kujdes. Një nga këto. Po, po, është ngjyrë jeshile edhe gjatë. Ka, ka edhe në të. Dhe fillon me K. Po, jo. Është saktë, është saktë. Jo. Altini po mendon për kastravec. Jo, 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 është jeshile dhe i gjatë dhe fillon me K, por nuk është kastravec, e kemi fjalën për një tjetër. Mund të jetë edhe jeshile dhe edhe mund të ketë gjelbër, po jo jeshile. Jeshile e gjatë e fortë. Ka ka jeshile të fortë. Jeshile erret pra ashtu. Nuk është e thënë vetëm në jeshile të gjatë. Po, e vërtetë. Të themi, por mund të jetë edhe i rrumbullakët. Mund të jetë edhe rrumbullakët, i ngjyrë portokalli. Po edhe mund. Mund të jetë diçka për shembull që tani për Halloween vendoset në vendoset në vend në një vend të dukshëm. I po pse ira kokës. E mirëta e. Tash më falni se unë dua të kap një gjë. Mund të mund se kam përcjell një gjë këtu në studio. Patjetër që ta në shemb konkret. Mund ta merrte Altini më kollaj. Sepse kemi dy të tilla. Duhet ta merrni të dy në fakt se nuk se është guxer, ëh. Nuk mundesh vetëm, Blendi. 069 20 70 222. Me pa kujdes Blendi se nuk diet ç'të ndodh. Imagjino se sa byrek i madh do bëjmë me një të till. Opa. Kujdes ta vënë Blendi. Kujdesu për veten Blendi. Kjo është radio. A tham që do të nxjerrim. Alamet. A tham që do të nxjerrim në radio? Bravo, shikoj sa i madh. Ky është shumë i madh. Duhet që na shikoni kështu që ta kuptoni sa i madh. Shumë butska. Do na bësh byrek Blendi. Po, do na bësh byrek, vërtet. Hajde, jepi. Pritse për të ngrënke. Mirë, omë morvesh, fjale e vajzave është kungulli. Po, e kanë gjetur. E kanë gjetur normalisht. Kuptohet. E kanë gjetur Doriana e para. Jelum goca. Dy bileta për nginema për Doriana. Tani, cila është fjale jonë? Hajt. Ja. Ja. Pihet. Ja. Ja, ja. Është send? Ja. Ja. Është një vënd? E ja. është diska e gjall? është diska e gjall. Po. Është pjesë e njeriut? Është një njeri, një lloj njeriu, i familjes. Një cilësi e njeriut, si thua? Po, pra, cilësi e njeriut. Është cilësi e njeriut. Po ju ndihmojnë vajza negative. Është cilësi negative e njeriut, është përshkrimi i një njeriu negativ. Themi për shembull që Filanka është si mos e zot. Fillon me K. Me K, jo. Jo, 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 është jo, që ne s'po themi deri aty. Që është kungull fare. Kungull fare, jo, jo. O zoti ma. Fillon me Q. Po jo, më jeri. Jo, nuk jam me çfarë ti. Është dikush që merret me transport. Me transport fjalësh. Oh, me thë. Me thë, është sakt, bravo Jeri, me thë. E fakt. E fakt. Po, me fakt. Faleminderit. Është një gjie, gjie. Ah, një fakt, me fakt, okay. 0-6-19-20-70-222 Mos harroni të shkruani emrin tuaj për çfarë fitues. 0-6-19-20-70-222 0-6-19-20-70-222 Unë them që ne këtu të mbyllim edhe programin e ditës sotme. Të lutem, nëse mundeni të cilni atë shokun e këtij këtu që ti vendosën të cilë Altini. Është shumë i madh ai. Altini tani. Do tregoj veten Altini tani. Tregoj veten, hajde, tregoj veten Altini. Sille kungullin tjetër këtu. Ta din ata që ky emision ka dy kunguj, jo një. Altin. Jo vetëm Blendi. Të kujdesesh, të kujdesesh pak për veten Altin. Mos u emociono. Ashtu. Faleminderit. At keqen. Oj oj oj. Atë keqen, ja. Si ai edhe ti. Ta mbush dorën. Të vjen nuk e di pse të vjen një dëshirë shumë e madhe ta futësh në shpullt. Altinit. Ah, kungullit. Kungullit. Aha.